Në Këshillin Bashkiak të Maliqit është miratuar raporti 2 i monitorimit për 8 mujorin e vitit 2025. Sipas këshilltarëve, në këtë raport bie në sy kontradikta e realizimit të ardhurave në raport me shpenzimet, por ndërkohë realizimi i të ardhurave, pavarësisht se është ende i ulët, ka shënuar një rritje nga viti në vit. Ajo që bie në sy në këtë raport, megjithëse është goxha voluminoz, është i njëjti problem që kemi konstatuar dhe në raportet e tjera, me kontradikta e realizimit të ardhurave në krahasim me shpenzimet që realizohen në mbi 90%. Të ardhurat janë në ato nivele 45-50% të parashikuara. Kështu që mendojmë se është një plan shumë i paargumentuar dhe nxjerr të parealizuar të tregues. Ajo që vlerësojmë ne është që të ardhurat pavarësisht nga përqindja e realizimit kundrejt planit ka një rritje graduale nga viti në vit. Në këtë mbledhje është dhënë edhe një informacion mbi raportin përfundimtar të auditimit të kontrollit të lartë të shtetit për vitin 2023. Më kryesorja është sepse në asnjë pikë të raportit përfundimtar nuk ka dëm ekonomik. Dhe është parë arsyeshme për ata punonjës të cilët janë propozuar edhe ndeshkimet, rekomandimet për ata punonjës të shërbimit civil. Pra, raporti është shumë i rëndësishëm, por jemi të qetë që nuk bëhet fjalë për abuzime me fonde të shpërdorime. Problemi qëndron që neve bashkë si Këshill Bashkiak kemi ngritur shqetësimin e menaxhimit të aseteve. Unë nuk shikoj këtu dhe në të gjitha kontrollet e kontrolleve periodike që kontrolli i lartë i shtetit organizon, shikoj akoma mos stabilizimin e një inventarizimi të drejtë të gjitha pronave në njësinë tonë të vetë qeverisjes vendore. Për shkak të vakancës së krijuar në Këshillin e Qarkut të Korçës pas largimit të një këshilltareje nga Maliqi, në mbledhjen e Këshillit Bashkiak janë propozuar emra të rinj, të cilët do të verifikohen dhe do të votohen në mbledhjen e ardhshme për të zgjedhur përfaqësuesin e ri në Këshillin e Qarkut.